kanë qenë votat. Votat. Aq. Slavët votonin për vete. Anglisht këndushit për vete. Germanofilët për vete. Na kanë diskriminuar. Qart, po, ju mendoni që kjo këngë, profesor, në gjykimin tuaj, në kaq vite sa keni që studioni dhe Eurosongun në një farë forme, do performoj mirë, pra do marë pikë mjaftushëm për të shkuar në finale? Kjo, jo vetëm që do jetë në finale, po mendimi im është që do të marë rezultatin më të mirë nga gjithë pjesëmarrësit shqiptar në Eurosong. Pra më lart se sa Rona Nishliu dhe Aniza Shaini. Patjetër. Okej. Okay. Mirë, që të përfshim dhe pak. Luan, ti e ke kritikuar shumë këtë këngë. Madje e ke quajtur si një në herën e fundit që ke qenë në studio, as pak dinjitoze për të shkuar atje. Nuk e ke quajtur fare këngë madje. Në fakt unë nuk kam problem, do më thënë, me familjen Kelmendi, respektivisht me krye këngëtaren Albinën, e cila është një këngëtare e mirë, por kam një problem me krimin e kësaj këngë, do më thënë, me producentin e kësaj këngë. Unë në fakt jam shumë...